أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Të dashur dhe nderuar vëllezër të pranishëm në këtë xhami, vazhdojmë me mësimet dhe porositë që i marrim nga libri Riyadu Salihin të Imam Neveviu rahimullahu taala, i cili në këtë libër ka përmbledhur ajete nga Kurani i Fisnik dhe hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilat i ndriçojnë besimtarit të rrugën drejt Allahut subhanahu wa taala. Sot me lejen dhe ndihmën e Allahut të Dhul Xhelali wal Ikram, vazhdojmë me hadithin 514 me radhë që nga fillimi i librit, ku Imam Nevevi rahimullahu ta'ala thot: Wa an Fudalate ibn Ubayd radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kana idha salla bin nas yakhiru rijalun min qamatihim fi as-salati min al-khasasa wa hum ashabu suffati hatta yaqulu al-a'rabu ha'ula'i majanin fa idha salla Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam in sarafa ilayhim fa qala لو تعلمون ما لكم عند الله تعالى لاحببتم ان تزدادوا فاقه وحاجه رواه الترمذي وقال حديث صحيح نرفان فضاله ابن عبيد رضي الله عنه سپیغامری صلی الله علیه وسلم کور دلته امام و ifalte njerzit binin njerzit ne namaz duke qen binin tok nga uria e tyre. E ata ishin njerëzit e suffës, dhe isa beduinët thonin, këta janë të shmendur. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur e falë të namazin, e përfundon të namazin, këtheje i kato dhe i thoshte, si kur të adinit që keni të Allahu Dhul Xhelal, do të dëshironit që shtohet varfëria dhe nevoja i juaj. Këtë hadith e transmiton Tirmidhiu, dhe dhe që është hadithi i sakt. Jemi në kapitullin e jetës modeste dhe përshkrim i gjendjes e muslimanve në përgjithësi në atë kohë. Herë shpalos Imam Nevevi rahimullahu ta'ala gjendjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe familjes së tij, edhe pastaj tregon se kjo gjendje ka qenë edhe tek sahabët. Përmendëm në hadith të kaluara rastin me Abu Bekrin, me Omerin, me Abu Hurairën, me Ahlu Suffën. Tani përsëri një rast i ngjashëm, po jo me dalë me kërku buk nga uria, po edhe në namaz. Edhe në namaz ata binin në tokë prej urisë. Do të gjendja ka qenë serioze. Gjendja ka qenë shumë e rëndë. Gjendja ka qenë shumë e vështirë. Por pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u tregon te këtyre burrave se po, është e vërtetë se tani na jemi në gjendje të vështirë. Njerëzit binë to nga uria, por se kjo u ngrit atyre peshën dhe vlerën të Allahu Dhul Xhelal. Pse? Për shkak të sabrit që ata kishin. Për shkak se nuk u dridhej zemra nga kjo moment i vështirë. Nuk e kishin as pak, dhe do të gale pse ishin të varfër. Pasi që qëllimi i tyre ishte dikun tjetër. Nuk ishte qëllimi i tyre as me grumblu pasuri, as me fitu pushtet, as me bot famshëm. Ata e kishin galën e parë me njoftë Allahun Dhul Xhelal dhe me adhuru atë. E dyta, me marë dijen nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe me përhap atë, dhe treta, me sakrifiku për këtë din me këtë që kanë mundësi. Kjo është jetë e tyre. E njefë Allahun dhe adhuron, e merë dijen dhe punon me te, dhe përhap, dhe je i gatshëm të shërbesh këtë din, duke sakrifiku këtë që ka nevojë. Tjerat, nëse vinë, elhamdulillah, po s'vinë, hiç nuk është preokupim, nuk është gale, nuk është penges apo problem në jetën e tyre.
Mësimet e porosit që dalin nga ky hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam janë të shumta prej tyre, kujdesi i madh që duhet ta ketë muslimani për namazin. Disar ku flasim na për namazin, do themi njerëzve faloni, të në valla duhet me punu. E puna ku punojmë s'na le mu falë. Edhe s'kam çka bëj. Nuk është kjo e saktë edhe vërtet. Namazi është prej obligimeve kryesore të ditës. Pastaj vjen puna, obligim i ditës. Dhe alhamdulillah Allahut që i ka bë këto dy detyra mos jenë përjashtuese njëra të tjetrës. Nëse falësh, s'mundesh me punu, ose nëse punon, s'mundesh me falë. Por e ka bë aq thjesht edhe aq të ndërhyjë njëra tjetrës që kur njëherë s'ka problem për shumicën e njerëzve që edhe me u falë, edhe me punu. Ose edhe kundërta, edhe me punu, edhe me u falë. Se sabahu është para punës. Dreka është masi ki kalu një kohë të madhe të punës. I qenia masi e përfundon punën. Akshami dhe asia zaftën s'ka lidhje me punën. Po edhe nëse punon të 10 orë, edhe nëse punon të 12 orë, për së i ka mundësi me pas 5 minuta pauzë për me falë namazin. Në muhabetet e lira këna përmenë se edhe në kohën e Jugoslavijës, kur ishte komunizëm, edhe kishte kufizime, edhe kishte qëndrim të fuqishëm kundrejt namazit, për sëri ka pas besimtar që kanë punu në kompani të mëdhaja të asaj kohës dhe janë falë. Dhe ata janë argumenti më i madh kundër atyre që thënë valla punën nëse më ndonë falë. E të mos flasim për sot, që në shumicën e situatave, hapsira për të falë ekziston dhe është e thjeshtë. Pra më të në Japoni, ku përqindja muslimanëve shumë e vogël, për lajmeve që qërkullojnë mbrenda kësaj jave, është marrë vendimi që në çdo aeroport, në çdo stacion të trenit e të autobusave me pasë me zgjidhje për më u falë. Pasi që edhe ata, si i dhujtarë që janë në Japoni, e kanë kuptu se muslimant e kanë të rëndësishëm namazin dhe se duhet mi ofru kushtet për shtashme që ata të falën. Po edhe shumitin aeroporteve të botës, veç ma ka pjesë ku janë me zhjide dhe kanë mundësi mu falë. Dhe atëre, ku shikoj dhe kjo shumë më rëndësi, atëre ku e ngritën besimtarët çështën e namazit në zemrat e tyre, Allahu gjithë kun valetej mu falë. Edhe pse për muslimonin pat me zgjit, pat me zgjit, s'ka problem, se i falët edhe pa pas me zgjit. Se të ne muslimanat nuk është obligative më u falë në vend caktum. Po ku dhe që je, orientosh ka kibla, mërë abdesin, i plëson kushtet e namazit edhe Allahu Akbar falësh. Si qka dhe në hadith, aty ku i takon namazja ta, falën. Edhe si dhëtë pegamerit se Allahu Azzam Gjurjet e lërdo me gjithë në më pahura, to ka më zhbo mu gjami edhe pas të ti. Ku do që jam, falem. Por, ata e bëjmë për vete, që më së mendovë që më një aeroport të falen besimtarët, grupe, grupe, gjdo që është qofsh di kanë të u falë, kanë bo vende të saktume që besimtarët atje tjenë edhe ma komot edhe ma ratë, pa provokim edhe të falem. Kur na e ngritëm bedijen për namazin, Allahu i madhëreshëm neve në letoj mu falë gjdo konë. Edhe kjo është argument se kudo që jeti të punu, nëse e ki gajle namazin dhe të preokupon kjo çështë e ty gjatë tërë ditës, Allahu ka me ta letu ty mu falë për një farë problemi. Tregimet e punëtorve musliman, shqiptar në perëndim që u kanë leju shefat më falat plota, qëmta. Edhe argumenti ma i madhë kundër atyre që dhe në vallaj në punë, së puna më falë. Sahabet, dvarfën,
të lodhun, të raskapitun, shiko, falët edhe bjen tokë, a livanoset nga uria, edhe e selen namazin. Andaj, për argumenteve gjithashtu shumë të mëdhaja për nësi namazin është, se nëse Allahu i madhërishëm së në kaleju neve me lonë namazin kërë jemi në luft, që thejmë atë kërë jemi në pache? Nëse Allahu së në kaleju neve me lonë namazin kërë jemi të smunt, që ka thejmë atë kërë jemi të qnosh? Nëse Allahu së në kaleju me lonë namazin kërë jemi në rrug, që ka thejmë atë kërë jemi në shpiton? Ama ai që e le namazin një herë, ai ka me lonë 90 herë. Ai që i ri namazit gati edhe nuk e len asë një herë, ati namazit kam ju bo ushqim i shpirtit ti. Dhe në momentin kur ka marrë koha, ai shpirtit ti ka me kërku atë. Ka me kryu një varshmëri në shpirtit ti për namazin. Edhe në momentin që kryot kjo në varshmëri në zemë ato në për namazin, atër Allahu t'i ka dhonë kitë mirat. Atër e mo mëse ki gale për devimin tanë. Se nëse i ri gati namazit, Allahu ka menit gati zemrës tane. Nëse ti e zbaton këtë urdhën Zotit dhe e falë namazin, Allahu ka me të mbush zemrën tanë dhe me iman. Sepse realisht namazi i ngjan stacionit. Stacionit të benzinës. Nëse i hargjohet benzina automobilit tanë, nërë stacionë dhe mbush, pomë benzinit. Nëse dopsohet imoniat hargjohet, vjen kua e namazit Allahu Akbar, edhe mbushesh me energji pozitive. Edhe vazhdon kujtimin e Zotit, dhe nënshkrimin dhe ti, dhe kërkimin e ndihmës prej ti, edhe vazhdon udhëtimin pandar. Andaj, çështja kryesore që e kishte gale për nga meri sallallahu alaihi wasallam dhe i aporosiste umetit ti edhe në shtratin e vdekjes ishte as-salatu, as-sala, kujdesuni për namazin, kujdesuni për namazin. Porosia e fundit, që me adhon informatën, dijen, porosin umetit e ti se aqë sa kujdesesh për namazin, aqë Allahu kujdesit për ty. Edhe nuk ka njeri në botë që e ka ngrit namazin në lartë, a e ka me të poshtë, s'ka. Gjere, kur njerëzit e ka ngrit namazin, Allahu i ka ngrit ata. Edhe, na du të me vazhdu me këtë kujdes të madhë që du të me pas për namazin, na edhe fëmijët e tonë, na edhe familjet e tona, na edhe shokët e tonë. Edhe këtu është shumë më rëndësishme me pas parasysh. Gjithë na kemi njerëz në rrethin tonë që nuk falen. Edhe shpeshen muhabet lirë, na thënë njerëzit valla hoqë, po i foli, po s'po e dënë. Edhe në familje, edhe në rrëth punës, edhe në rrëth qëshnis. Mos u ndalë duke folë. Mos u ndalë duke bo dua. Mos u ndalë duke i thirë namaz. Edhe foli për namazin, edhe thirë namaz, edhe bën dua që Allahu t'ja bëjë të dashën namazin. Kanë me kalu një muj, edhe 5 muj, edhe 1 vjet, edhe 5 vjet, ama t'a dish, t'jesh i bindur, se një dit kime pa në gjemë. Një dit, ka me anisë më falë. Një dit, ka me të thonë, në kilon pas dore një kotë gjatë. Të më kështë thonë ma herët, ma mirë në të ishte konë. Kështë insistu pak ma shumë, ma mirë. Me zërë të më kështë marë, kisha fitua dhe unë edhe ti. Unë edhe ti, qëtu që jemi në gjami, shpesh herë kemi njerës për rrëth neve që nuk falen, u i ikë namazin, nuk janë vëmendshëm, e na i lonë. E kështu zbanë me konë muslimoni. Ande pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, jo që i ka urdhëruar muslimanët me falë. Po plus, ka thonë, ketë metodat e mundshme du të mi përdorë. Për me, i që njëzit më u falë. Pes kotë, edhe gjumon namazet tjera. Për gjumon që ka thamë për gamë e thamë? Me pas mënësi. E kisha lënë dika një imam në gjami, me mzavendësu. E unë kisha shkuje, e kisha djekë shpijet atyre që nuk dali me falë namazin me gjumon. Namazin e gjumon.
Edhe në lëmoja, pse s'ka që se ka po këtë vepër, ka thonë sepse këtë ti ka gra dhe fëmi që se kanë obligim me dalë në gjami. Dhe të gjitha format, kjo është një formë e friksimit. Po mesajë që ka është? Në atë shpi që s'ka namaz, ajo shpi u ka djekë. U ka djekë për mrenda, pa marë pra si shtë e ki pa flakën asë e ki pa. A e ki pa timin asë e ki pa. Më një shpi që s'ka namaz, ajo shpi është e djekët. Ajo shpi s'ka vlerë. Ajo shpi s'ka mbrojtje. Ajo shpi s'ka bereqet. Në atë shpi nuk ka muhabet. Edhe se cili që i din rëthonat edhe i njef njerëzit e kupton. Do thot, esenca e lidhje se njeriut me Zotin e tij është namazi. Aty në namaz, njeriu e vendos lidhje ti me Allahu subhanahu wa ta'ala. Aty në namaz i lutet Allahu subhanahu wa ta'ala. Aty namaz i përgjerohet Allahu subhanahu wa ta'ala. Aty namaz do të kërkon prej Allahut krejt që ka i dënë zemra dhe zgjidhje për gjitha problemet që i vinë kokë ati. Andaj, pozita e namazit është shumë e madhe në Islam dhe ka pozitën e lartë namazi. Allahu i madhrishëm na urdhëron që jo vetëm të falemi, por të falim si duhet namazin, kur thot, wa aqimu salate, wa atu zekate, wa rka umar rakiin, falë në namazin me vëmendje dhe kujdes, jepja një hakin, jepja një zekatin dhe bëni ruku ma ata që bëni ruku. El Bakara jeti 43, dhe thot, wa aqimu salate, wa atu zekate, wa aqridu Allah, kardën hasena, falë në namazin dhe jep një zekatin dhe jep një Allahu të bërsh të mirë. El Muzemmil ajeti 20 dhe thot, hafidhu ala salavati wa salatil wusta wa kumu lillahi kanitin, kujdesuni për namazin e namazin e mesem dhe ngrini në kam për Allahum subhanahu wa ta'ala. El Bakara 238 dhe thot, walladhin hum ala salat im juhafidhun, ata që kujdesin për namazin e tyre. El Maarij ajeti 34 dhe i ladhron Allahu ata që falen me përullin dhe ka thonë, kat eflaha al mu'minun, alladhin hum fi salatim khashiun, kanë shpëtuar besimtarët ata që kur falen, falen me për ulje dhe fik respekt. El Mu'minun, ajeti 2, dhe thot, për ata që e lanë namazin, i kërstën dhe u thot, fa khalefe min badim khalfun adha'u salata, wa të teba'u shahawati, fa sofe jel kovna gajja, dhe erdhen breza pas tyre, që e humbën namazin, dhe i pasuan epshet e tyre, e ata kanë për të takuar gajjin, një lugin e gjehenemit. El Merjem ajeti 59 dhe thot Allahu subhanahu wa ta'ala, fawailu lil musallin alladhina hum an salatihim sahun, vaj për ata që falen që evonojnë namazin nga koha e vet. El Maun ajeti 45, nëse evonon namazin nga koha jote, vaj për ty, nëse e lën çka kena me thon edhe çka kena me fol. Dhe thot Allahu subhanahu wa ta'ala, ma salakum fi saqar, kalu lem nekum min el musallin, është rëfimi ma i shkurt edhe ma i dhemshëm në Kur'an. Momenti kur njeriu ka mu taku me Rabbul Aleminin e Allahu ka me pyt në gjenen duke qenë, ma seleke kum fi sekar, qka ju sodhi juve në këtë gjenem, cila është puna që e bët ju edhe u sodhin këtë gjenem, për gjithë tyre kam qenë shumë e thjesht, lem në kun minel musallin, si shenë për atyre që falen. A dhe si mi fal, thamna kush falet, i djegët shpia, në dynjo me bereqet, i djegët shpirti edhe trupin në gjehenem, Zotin arrujt. Ska hajrë, ska bereqet, natë njëri, natë shpi që ska namaz, natë katun, natë mahalë, që s'ka ezan edhe s'ka gjami ku falet namazin. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur erdhi prej Mekës, hala pa mrin Medinën, Kuba, boni gjami. Pastaj kur hini Medinë, puna e parë që boni, boni gjami. Edhe muslimani kudo që shkon, puna e parë është me bo gjami. Kudo që shkon.
Ash në vendinë e ti, ash katunë e ti, ash qytet afër ti, ash në gurbet, ku do që shkon, unë e parash me po gjami. Se ajo është oaz e imanit në jetën e vështirë të shkëtirës e dynjas. Andaj, ulemat kanë forë qëmë për namazin. Thot Ebul Hasan në Devi, rahimullahu ta'ala, namazi është sekret i imanit të shëndosh, i fes së shëndosh, është lidhja e njeriut me Allahun subhanahu wa ta'ala, është përgjigje e nevojës e njeriut për Zotin e ti, është mënyrë e manifestimit të dobësisë dhe ngratësisë që ka njeriu kërshë Zotin Dhul Gjelal. Në përmes namazit, njeriu lidhet fuqishëm dhe kapet për Allahun subhanahu wa ta'ala. Aty e ka vendin duaja. Andaj namazi është kalaja dhe strehimorja e besimtarit. Aty kapet për litarin e fuqishëm. Litarin me sti dhe Allahu subhanahu wa ta'ala. Andaj, sahabet e ndjeknin pejgamberit sallallahu alaihi wasallam edhe të gjitha momentet faleshin, sidomos kur keshin ngarkesa edhe vështirësi edhe telashe. Dhe jepnin përparësi namazit para çdo gjëje në jetën e tyre. Dhe rrezikonin edhe jetën e tyre për ta falë namazin. Njeriu me namaz e nxjerr në shesh besimin e thellë se Allahu ekziston. Dhe se ai fjalët e tij i ndëgjon. Dhe lutjeve të tij u përgjigjet. Namazi e largon njeriu nga zhytja në jetën materialiste të kësaj dynjaje. Dhe drejtohet ka Allahu subhanahu wa ta'ala dhe i nështrohet madhështisë dhe madhërisë Allahu subhanahu wa ta'ala. Ky namaz pastaj i jep qetësinë e shpirtit. E bën të kënaqur me caktimet e Allahut. I mbush shpirtin me lumturi dhe i jep motiv për me vazhdu në vepra të mira. I jep shpresë në jetë. I jep shpresë për takimin me Allahun subhanahu wa ta'ala. Namazi e pason njeriu nga veset dhe teket e tija dhe i jep edukim për ndërgjegje të gjallë e cila e nxit ka e mira dhe e pengon nga e keqja. Çka do që themi për namazin është pak, se me të vërtet namazi ja vlen që çdo javë të flasim për te, e t'i kthehemi kësaj teme si temë të rëndësishme për të cilën do të thonë nuk duhet më ulodh kur duke fol në haxhallarët, por edhe xhamati në rrethet e tyre. Për mësimet e procedurës nga kjo hadith, vlera e ashabu Suffe, banorve të Suffes, e kemi treguar në dersin e kaluara se në xhamit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka qenë një vend i veçantë ku kanë jetuar këta sahabe që s'kan pas shpia, s'kan pas ku strehohen, kanë jetu në xhami. Për me të regu se xhamia në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka qenë multifunksionale. Nuk o shkon veç vend ku shkon të falësh e kry namazin e del, jo. Por aty është mësu. Aty kanë jetu njerëzit. Aty është bo organizimi i shtetit. Aty është bo organizimi i luftave. Aty ka qenë akademi e shkencave, universitet. Aty bile ka pas rolin edhe të spitalit, edhe të burgut. Këtë këto ndodhi ka ndodhë në xhami pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për mi të regu muslimanve se xhamia është epiqendra e zhvillimit mahalës. Këtë që kemi na në jetën tonë, duhet mi lidhë me xhami. Edhe prej atje mi fillu punë të mbara, edhe aty me përfundue ditën e lodhur me angazhime edhe problemet e dynjas. Edhe është shumë rëndësi me kuptu si veneve. Përderisa ne kemi të lidhë të zemra tona me xhami, letë punojmë sa të dojmë, letë lodhemi sa të dojmë me punë të dynjas, imoni jonë s'ka mund të pësu. Në momentin që punët e tona dhe angazhime tona në largojmë për namazit dhe për xhamis, dije se veç ki fillu me reziku imonin tanë. I ku afru kufinit, vijave të kuqe, shumë letë e kemi kalu ato, edhe me metë pa namaz, edhe me metë pa din e pa iman, Zotin arrujt. Ashabu Suffa, thot Imam Barekfuri, rahimullahu ta'ala,
Zakonisht kanë qenë parafërsisht 70 bura. Disa herë janë rritë numri, disa herë është paksue. Ata kanë qenë në xhami, se se kanë qenë pas tre, pas shpia. A thu s'kanë mund me bo shpia? Jo. Muslimanët do të organizohen që atyre me bo edhe shpia, por qëllimi tyre, si që e kena përmendur, se kanë qenë, me qenë nga të shmëri në shërbim të islamit. Për ta marë dijen dhe për ta përhapë. Dhe gjëja që ka pas nevojë dikun me qenë ata me sakrifiku, janë konë gatshëm me sakrifiku për të mirën e islamit dhe të muslimanve. Andaj, thot Ebu Hurej, radiallanu, kam pa 30 bura nga ahli suffe që faleshin pas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e s'kishin mbulesë të plot për trupin e tyre. Do të kanë pas kushte të mëse, modeste. E për tyre i numëron Ebu Hurej radiallahu anhu, do të Ebu Dherrin, për tyre për ahli suffe ka qenë Ebu Hurejraja, Ebu Dherri, Wathi ibn Esqa, Qais ibn Takhfat al-Ghifari, radiallahu anhu mejmein, normalisht, sikur se përmendëm, disa kanë qenë 70, disa kanë qenë më pak, disa kanë qenë më shumë, po, kryesori ka qenë numri i zakonshëm i tyre. Dhe këta bura, për shkak të jetës e vështirë që jetonin, kur faleshin me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, binin tokë nga uria e madhe që kishin ata, pse sepse qëllimi nuk ishte me ngop barkun, qëllimi ishte me ngop shpirtin edhe me qenë në shërbimin e fesë Allahot subhanahu wa taala. Por, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk i linte mazdore këtë njerëz. Edhe kjo është një çështje shumë e madhe, kjo është porosia e radhës, edhe mësimi i radhës, që muslimani, hoxha, aktivisti, duhet me qenë komunikim të vazhdueshëm me xhamatin dhe me pas gajve. Dhe më kujdes për ta. Dhe në momentin që kupton se dikush me ty ka një problem, më ofrua ndihmën e tij, më ofrua shërbimin e tij. Edhe normalisht kjo e ndihmon pa mas. Veç me thirr telefon ose me shkruaj, me shkruaj mesazh se kur ka dikush problem, kjo është një ndihmë shumë e madhe. Jo më largë, mbrom. Po i shkoj një vllau që më herët më pa tregu një hallën e tij. Edhe e pyet si ki hallët me atë problemin që e pate. Tha e kumblon Allahut dhe do të bëj sabër në caktimet e Zotit. Mirë, po çka thon fun? Tha vet fakti që tu pas ka kujtue rasti jem. Dhe më shkujtë edhe më pyte. Thot, kjo për mu është një lecim shumë i madhë të halë dhe gjendjes time. Kur gjosë banë? Vesh të e pyqë, qka bone me problemin që pate? Ka që thjesht? Mirë po, ndikimi i kësaj fjale të vogël, tek aj është i madhë. E kështu ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Që është mundue, mundet gati, miqve, shokve të afërme që ka pasë. Dhe është obligimi joni që t'jemi në kujdesin për njëri tjetrin. Kemi në shërbim një tjetrit. Ja kemi gajle një tjetrit. Mos të mendojmë se jeta kalon vetë. Valla, unë e vetë. As ma ka gajle kush, as ja kam gajle kujt. Jo. Ose dikush të valla, unë e kejdo ja kam gajle, mos ma ka gajle kush. Do më tjek i bot atë mirë atë tjetrit për të akthyja? Jo. Gabimi më i madhë është kjo matematikë që e bëjmë i na. Na të mirë atë i bëjmë për Allahun dhe gjelarë. E para. E dyta, na të mirë atë i bëjmë për me të reguë materialin tonë që e kemi na në zemra tona, vetën tonë. Nëse na u bëjmë mirë njerëzve, ata s'na e kthejnë të mirën, na kallëzojmë mallin tonë, ata e kallëzojnë mallin e vetë. Edhe funi fundit, na e presim shpërblimin për Allahut, nuk e shpresim shpërblimin për njerëzve. Thot, Uthman ibn Affani, radiallahu anhu, duke mbajt hutben, fjalimi ti tha, Wallahi, qat sahibna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi safri wal hadar. Pasha Allah. E kemi shëshru për nga meri sallallahu alaihi wasallam edhe në udhëtimet e gjata edhe mbrenda vendeve tona. Fa kane ja udu mërdana, aj i viziton të smurit ton, wa jetë bëu gjena izena, dhe i përcjel gjenazet tona, wa jetë zu mana, lufton të meneve,
ويواسينا بالقليل والكثير كويديسة ذسل بعزوهي منيفة ما تشكات كيشتة باك أشم وإن ناسا يعلموني بي عسى أن لا يكون أحد امراه قط أنداي كيو كاشين بيغامير صلى الله عليه وسلم إتسيلي كاشين باشك مصحابة تجيثا مومنت تأييتس ستورة كتا ديث أترسمتوني ما أحمد حديث يشت حسن جيثاشتو تط أبو موسى الأشعريو رضي الله عنه سبيغامير صلى الله عليه وسلم كثون إن الأشعريين إذا أرملوا في الغزو أو قل طعام عيالهم بالمدينة جمعوا ما كان عندهم في ثوب واحد ثم اقتسموه بينهم في إناء واحد بالسوية فهم مني وأنا منهم في سي أشعريين شنغا يسيرش أبو موسى أشعري رضي الله عنه ثم يان ني بوبل شا نسو مبتت ني غرو أفي پاسي شا بوريتي وريتت نلوفت ose u paksohet ushimin Medine, e mledhin krejt që kanë më një tesh, dhe pasaj e ndajnë të gjithë ushimin edhe pasurin që kanë bashkë, në njërë të barabartë. Dhe një familje e mban njëri tjetërin. Nëse imi në një familje, dikush për neve është ma i dobë, dikush ma i fortë, një momi me zvetje dhe këtë jemi barabartë. Zhvillohemi barabartë. Nuk lejojmë me në kap egoizmi, edhe gjelozia, e vese na më udash me zvete dhe mundimua dhe më rrit bashk, unë e me konë mirë për tjetë se kam ngajle. Andë e shka tha për këta, për këtë fisin e shariun, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, fa ana minhum, vohum minni. Tha ata janë të mitë edhe unë janë për tjumve. I ngriti lartë, i bunit vetët. Pse? Se kështu du me konë një familje. Kështu du me konë një fisë. Shëtë me konë një popull. Së mundët me qenë normale në popullin tonë, në fisin tonë, në familjen tonë, me pas dikush që ka kush dhe të keq, e ti, hishëmës me ja pas gajle. E ti me këshirë vetën tonde, e ti me bo qefe dhe saltanate. Ja, dushme e ndimu se cilin që dhe aj mu ngrit. Jo me idhon pare të gatshme. Jo me majtë me bukë për, me i ofru ati punë, e bashkëpunim, e zgjidhje dhe rrugdale, që se cili me u zhvillu në morë në mënyrë të barabartë. Thot imam Ibn Kajimi, rahimullahu ta'ala, solidarizimi i besimtarve me të tjerët besimtarë është loj-loj. Disëherë është me pasuri, disëherë është me autoritet, disëherë është me trup dhe shërbim, disëherë është me këshill dhe udhëzim, disa herë është me dua dhe kërkim falje për to. Disa herë është duke ja pas gajle dhe ndje dhembje për to. Andaj sa e kemi imanin, aq edhe kemi kujdesin për të tjerët. Nëse kemi imanin e dopt, dopt do të kujdesimi për tjerët. Nëse kemi të fort, shumë do të kujdesimi për tjerët. Kështu ishte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, njeriu që më shumë të kujdesej për shokët e tij. Dhe na atë sa ndjekim pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, atë që va kemi gajle njerëzve. Atë sa imi larkë rrugës e ti, atë që ma pak va kemi gajle njerëzve. Normalisht, kur kujdesim me një tjetrin, kjo neve na imbush dhe emrat me dashuri për Allahun. Pastaj na duan njerëzit, edhe i duam ata. Dhe kjo e përhap shpirtin e vllaznisë në mesin e besimtarve, dhe e gëzojmë njëri tjetrin me shërbimin dhe kujdesin që kemi për ta. Dhe porosia e fundit që del nga kjo hadith, nxitja me bo mirë, nxitja me u fol mirë njerëzve, nxitja me u me zgjat krahin e ndihmës, edhe ajo që e tham edhe në fillim, mjafton fakti që dikush kujdeset për mua. Mjafton fakti që dikush më ka gajle e mua. Mjafton fakti që dikush bën dua për mua. E kjo është një kënaqësi e madhe e shpirtit, të cilën e ofrojnë këto udhëzime të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe kështu neve na mësojnë. Ama çka do që bëjmë në dynjë për të mirave, Allahu na pagun dy herë. Na pagun një herë në dynjë me jetë të mirë në dynjë. Pastaj na pagon edhe në ahiret me shpërblim me xhennet. E tash zgjedhë për gjenis. A do e gjveshish
vetën nga egoizmi dhe vetjaksia dhe materializmi, apo këtë mendë i kishë, dhe më thonë, të hesapi, edhe të grumbullimi pasuris, edhe të tentativa që ti me jetu mire për tjerët mësë me pasë gale hiqë. Allahu në udhëzoft e në përmisoft, e në udhëzotit Dhul Gjelal në bashkoft, lusim Allahu në e bjerë të vishme dhe veprat mirat, në e sinceritet në fjarë dhe vepra, dhe ashtu që përshë në ka bashkuar në këtë me gjithë të kajrit, përmësuar hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Allahu na bashkoft me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam gjatë Firdaus, wallahu ta'ala alam sallallahu ala Muhammedin wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.